Ka muaj e muaj dhe do bëhen edhe vite e vite që dy fantazma, njëri këtu brënda e tjetëri jashtë, Saliu dhe Iliri, pa llogaritur këtu ndonjë tjetër, ndodhen në të njëjtën vark. Ludrojnë rrugëve të Tiranës, njëherë hedhin spirancën në bulevardin dëshmorët e kombit, herën tjetër parkojnë në sheshin para kryeministrisë. Pastaj kërcënojnë se do bëjnë të njëjtën gjë në çdo cep të Shqipërisë. Gjithmonë në kërkim të një kauze, në kërkim të një thagme atë hataje që si shpres për të kthyer ata vetë, në kërkim të një stacioni në kalendar kur vetë kalendari i ka braktisur. Në emër të këtij qëllimi, me cilin ata justifikojnë çdo mjet përdorur, kësaj herë duan të bëjnë sikur besojnë se u ka rënë lotaria amerikane. Nga bregu tjetër i Atlantikut, ata bëjnë sikur besojnë se ju erdhi më në fund prova dhe fakti që shpjegon pse janë humbës serial. Dëshmia se pse janë të papranueshëm nga shqiptarët dhe non grata nga angloamerikanët. Prova dhe dëshmia se pse asyri i tyre nuk ia vitet qabes së bekuar të pushtetit. Jo shkaku, por justifikimi, jo thelbi, por arsyeja që i kanë larë duart me shqiptarët, që nuk i besojnë dhe nuk i votojnë, si pas tyre tani më se Edi Rama dhe qeveria socialiste ka korruptuar Amerikën. Kanë vjedhur paratë e shqiptarëve dhe kanë blerë SBA-t, zyrën ovale, departamentin e shtetit, FBI-n, CIA-n e gjithkënd tjetër që shohin te ata fiks të njëjtin portret që ju kanë vizatuar shqiptarët, detyrimin që ata të ikin si kremastar të thyer të rrobave të vjetra që nuk vishen më. Vetëm një fantazi e dëshpëruar lidh oligarkët rus me shegët dhe luleshtrydhet e divjakës, mafjen kineze me lapsat me ngjyra të Edi Ramës, praninë me Gonigal në Tiranë me trafikun laprak, ja prakët e padurushëm të foltores me milionat e Sorosit, ambasadoren me citatet e hoxhës dhe komunistëve të djeshëm, inceratorët me grabitjen e të nesërmes, revolucionin e bilbilave me frontin e luftës në Ukrainë, flamurin e flamurin me betejat për të shpëtuar Amerikën nga Edi Rama. Vetëm dëshpërimi i thellë i tyre sjell në jetë fantazinë se ata që refuzohen në Tiranë, në Shkodër, në Elbasan apo në Saranë, në Vlorë apo në Kukës, do të bëhen të bishëm aty ku e kanë mbyllur derën si minues të demokracisë dhe bartës të korrupsionit madhor. Si të korruptuar me njerëz shtëpie dhe helmues të çdo shtëpie shqiptarësh me etin e tyre për revansh pushtetit në kërkim të pushtetit si revansh për pushtetin e humbur. Të gënjesh dynjan është mëkat, por të gënjesh vetë veten, si që po bëjnë lundërthyesit e pa dalë në breg të varkës së mbytur, dy me ulërima dhe të tjerë po me ulërima në korë, është marzi. Po tashmë marzia është bërë antar nderi nëse lindër humbur në anë të lanës. Ka dy dosje hetimore që kanë shkuar në gjykatë dhe në asnjërin prej tyre nuk ka asnjë akuzë të lidhur me shtetin shqiptar, me qytetar shqiptar e jo me kryeministrin. Vetëm lutja e tyre, bëje Zot ëndrën të vërtet, është shumë pak për të ndryshuar këtë të vërtet të thjesht që e sheh problemin aty ku drejtësia amerikane dhe hetimi kompleks institucioneve amerikane nuk kanë gjetur kur gjë të tillë. Këto dosje janë çështje të Amerikës dhe nuk kam mbetur tua çani dhe tua çani hallin ju këtu në Shqipëri. Kryeministri ka pasur disa takime me ish-drejtuesin e FBI-s që i sqaroi gjërësisht dhe nuk është vendi këtu që t'ju përgjigjemi për çështjet që nuk ekzistojnë. Janë takime formale dhe informale. T'fala lulit Sali. Kujdes rublat. Janë takime formale dhe informale, ashtu si që ndodhë në praktikën normale të kontakteve politike. Zhurma që ngrihet mbi to dhe për to, ky zjarr që ndizet në mes të shtëpisë
është në fakt litari që kujtohet gjithmonë në shpinë e varurit. Ndërkohë që kryeministri në emër të Shqipërisë është aktor dhe faktor në diplomacinë ndërkombëtare, njëri nga akuzatorët e ti, më i qartuni, a i që foli këtu, është non grata në të dyja anët e Atlantikut dhe me gjas nesër edhe gjetë. Tjetërit i mbyllet dera në fytyr edhe nga Partitë Socialiste Evropiane për shkak të zgjedhjeve të gabuara ndër vite, kurse të tjerë janë non grata edhe brënda gardit partisë të tyre demokratike. Të izoluar e të vetmuar në munges të një alternative tjetër, ata thjesht kërkojnë të vizatojnë kudeshtarin në të zezën e djalit, sepse kështu mendojnë se do të frenojnë e shtynë mëtej të nesërmen e tyre, zi e mëzi. Stuhia që ata kanë ngritur pre gati 2 muajsh në gotën e tyre të thyer është më spaku qesharake. Ajo ka vetëm një qëllim, qëllimin për të buluar mosbesimin dhe refuzimin e qytetarëve shqiptar për t'i votuar me arsye që vinë nga një komplot ndërkombëtar që i ka viktimizuar. Deri tek paranoja e Enver Hoxhës shkojnë dhe nuk bëjnë dot asnjë hapër be për te saj. Edhe kujtesa e ka të vështirë të orientohet në përçartjet dhe raportin tërsisht të deformuar që Sali Berisha ka me të vërtetën. Për non gratën e shqiptarve, amerikanëve dhe britanike nuk ka një të vërtet, por ka vetëm interes për të përdorur gjithçka në emër të interesit ti. Kur nisi foltoren, e quan të lullin njeriu në rublave rusa. Si njeriu që me para ruse, donë të të blinë të emër në Amerikë. E përzuri nga Selia dhe u betua se do të auditon të këtët keqet Partisë Demokratike që ishte Pengi Edi Ramës, dhe antar i klubit të zit përfitusve të rublave të zeza bashkë me parti tjera nga Macedonia e Veriut, Malizia po Bosnia. Tani, doktori, kjo manushaqe e dimrit të thell, e drulli dhe lulzoi ndryshe. Nga fajtor, edhe pse nuk e thot, e she lullin si viktim të lobimit e Edi Ramës. Lulli viktim, që edhe si kur tishte kështu, është barazosh denoncusin me fajtorin të provuar nga hetimi dhe nga raportet e cias, të bësh njësh dëshmitarin me mëkatarin. Dhe gjitha kjo për paradoksin më qesharak të mundshëm, duke pretenduar se po mban lart flamurin amerikan në duart e non gratës për Amerikën. Dua t'ju njoh një merit, pavarësisht të gjithave, dhe një progres që deri më tani askush nuk ua ka thënë. Është një gjë e jashtëzakonshme, një arritje madhështore për ju. Ajo çfarë keni arritur me vetveten. Metamorfoza e famshme e Kafkës, shnërimi i njerëzit në insekt, konkurohet denjësisht nga ju. Nga shndërimi juaj nga subjekte të filmave të Hollywoodit, në autor skenarësh që do të rondisnin edhe vetë Hollywoodin. Nga çadrat me helm gjarprinsh nga mashkullora që vran protestusit e 21 janarit te guerilet socialiste që hodhën e erë gërdecin. Nga fishegët kinez që blinin boronicat e birit te dorheqa e dytë e munguar e djalit për çezin, nga 1 milion shqiptarët e 60-torit të vjetëshëm të samiti i BE-s që nuk u bën Tiranë për shkak të Edi Ramës. Dhe mbi këtë bazë nuk ka asnjë habi që e besoni vërtet se në New York e Washington nesër do të gjykoj një trup plepishtës nga sera e dursit të dikurshëm dhe se hetimin dhe ngritjen e akuzës e ty e ka bërë shoqëria e Gazidedes. Nuk disën e nëse ja vlen të aqaj halin, apo ky është hal që nuk vajtohet dot, por të besosh se ky grup shqiptarësh të refuzuar nga shqiptarët, më pak se gishtat e një dore, është viktim e një komploti ndërkombëtar, duhet të marrësh mendjen tuaj që fatmirësisht shqiptarët nuk e kanë. Zoti ju ndjeft sepse robi nuk ka çfarë ju bën. Lundërthysit e bregut verjor të lanës, dy që bërtasin dhe lori pas tyre janë në fak selmanët, që nuk duen qarë veç e veç, por duhet vajtohen të gjithë së bashku.
Nderuar koleg, 30 sekonda kryetare, emër të grupit. Ne socialistët shqiptar kemi një takim të detyruar nga kushtetuta, ne kemi një proces politik në të cilin gjykatës do tjetë votusi shqiptar. Ju a them sincerisht, edhe pse nuk kam tagër t'ju jap këshilla dhe asë që nuk keni dëshirë të digjoni këshilla. Sa ko ende një kuturu dhe flis një kuturu për gjëra që as i dini, as i keni ndorë, shëndroni në opozit reale, shëndroni në opozit normale. Shinis nëse mund gjeni në një gjë që e bëjmë keq, se pa tjetër ka dhe gjëra që nuk i kemi bërë si duhet, dhe mohojeni, vrisni mendjen se si mund të bëni më mirë se ne dhe pohoni një alternativ tjetër. Bëuni bashkë kashte kokra, sepse polini kokrën e namit këtu në parlament në rrugë kudo. Unë nuk hyte basti juaj se cili është kryetari i partisë, se ky është halli juaj sot, por nuk as zgjidhim dot sot se gjyqin e keni nesër, sepse ky është e vendimi i gjykatësit dhe i vullnetit të demokratëve dhe me këtë s'kemi punë, por di të them se me atë që foli kryetar, me Ilirin Aleat, ju kur nuk do të kapërceni gardhin e selisë së Lanës dhe nuk do të shëtisni asnjëherë në lëndinën e ëmbël të pushtetit, si që mendoni, si që keni provuar, si që keni livadhisur dikur të lirë. E di që është e pa mundur të ndryshoni, sepse vesi jeton shumë gjatë se shpirti, por mendoje njëherë për pishun i tjeni normal, edhe pse di që ky është mision i pa mundur. Suksese në gjyqë dhe shihemi në 14 maj.